Të dashur miq, ja ku jemi live nga qyteti Vlorës. Kjo që shikoni është bulevardi Vlorskel, i cili saherë që bie një shi i vogël, bëhet mbushet me ujrat e zeza, shikojeni. Ja. Kjo është Vlora, jashtë syrit dhe vëmendjes propagandës së regjimit. Vlora turistike e Tiranës, shikojeni. Ja. Ja, këtë. Ja, këtë. Ja. Ja, këtë keni Vlora. Ja, do presi turistët, shikojeni, tani. Ja, këtë keni. Ja. Është live, tani. Ja, Vlorën, këtë keni. Se mos doni Vlorën turistike, mor. Ke propagador regjimi, bashkë me këta satelitët e ti, këta. Ja, këtë keni. Skalojnë do të qytetarët as makinat, është mund në qëndër të Vlorës, bulevardi, rruga paralel me bulevardin Vlorskel. Është vetëm 2 metra nga bulevardi në rruga kresore. Vlorskel, ja ku e keni. Shikojeni. Ja. Pastaj thonë këta që pse nxirni Shqipërinë. Jo, ja, sa Shqipërinë nxirni ju, kish korrupsioni, tregon, kjo tregon korrupsionin e bashkë 30 vjeçar të bashkisë Vlorë. Dhe mos harroni që Vlorën prej 1145 deri sot e qeverisin të majtët. Ja ku e keni. Deputetët e Vlorës janë në ekzistencë, spun skapset janë ndryshe, ja. Shikoj. Shikoj. Ja, Vlora. E kryeministrit, ja. E gjithë këtyre sharlatanëve, ja, ku jeni. Ja. Vlora. Shikojani, ku futen të. Kjo nuk dalin dot banorët. Nuk ka problem se këta janë të majt, nuk ka problem, votojnë të gjithë të Partinë Socialiste. Por ujin jetojnë me ujrat e zeza, se këta janë ujrat e zeza gjitha. Pa? Ja. Shikoni në i punoj të bashkje këtu? Se s'ka pëse t'jem pra. Shikoj, ja. Ja, Vlora. Opozita më lorë plëgjum normale, se s'ka pun tjetër. Shikoj një quna, ja, Vlora. Êshtë bulevardi kryesor Vlorë Skel, janë ujrat e zeza, ju ujrat bardha, se mos nga të rojeni. Ja, shikoj ku futen në banorët, nuk dalin dot nga banesa. Dhe kjo nuk është sot, sepse nuk është se ka rënë në një shi kush e di. Ja, shikojeni. Ja. Ja. Ja, shikojeni? Shikojeni, zdalin do të banonët nga palati. Është në rrugën kryesore Vlorskel, po jo në pjesa për pare rrugës, është në pjesa pas rrugës. Shikojeni tani, makina. Është skandal situata, shikojeni. Shikojeni. Shikojeni, skalojnë do të makinat, sepse dhe makina këtu, është mbytet. Ja. Ja. Vlora. Po kjo është Vlora jashtë syrit dhe veshit të propagandës së regjimit, ha? Edhe Rama Vlora që Rama mburret, që ka investuar, ka bërë nami, ka bërë atë ka bërë këtu. Kupton? Kjo është. Ja. E çfarë ti bësh? Ja kjo është situata. Shikojeni. Shikojeni vetë. Ja me thasët me kshu aty që mos futet uj brenda, ja. Jo, re, shikoj, ta shikojnë njerëzit, valla, Vlorën live, ja. Ta shikojnë, jo, re, jam në Facebook-un tim, ja, ta shikojnë njerëzit, valla, që kjo çështi, kjo gjendje ka 30 vjet, a 40, a 50, nuk e di sa ka. Shikoj, para të vitën, ja ku e kanë Vlorën, më sinë se kishit merako, ujrat e zeza, ja. Vlora. Era parfum. Ujrat e zeza, makina nuk kalojnë dot, shikojani, ja. Parfum. Keni shikoni ndonjë në bashkia këtu? Jo. Se s'ka punë, valla, bashkia rinë Lungomarja, ndea na. Ato, ja. Shikojani. E kanë vjedhur Vlorën 30 vite. 30 vite. Dhe mos harroni që Vlorën, që prej 1145 deri sot qeverisën e majta. Ja, edhe këta nuk ndihen, e kupton? Këta delet shikoni këtu te pallati, nuk ndihen. Sepse këta janë të gjithë votues të bandës së pushtetit, e kupton? Këta votuesit këtu mbajnë bandën në pushtet, ja, shikoni. Ja. Pastaj thon bëjmë propagandë ne kundër. Ja, mos bëjmë propagandë. Ja. Një shi i vogël, kadër, dhe Vlora ja kusht. Ja. Ja, rruga Vlorskel, ja kur dhe bulevardi kryesor, ja. Do thënë një metër në bulevardi kryesor, i ndanë vetëm një... Vetëm palati i ndanë. Ja, shikaj. Os kishit me rakë. Ja, kjo është Vlora e Ramës që del dhe propagandon ata 20-30 miliona, 60 milion turisti do vinë këtu. Bashkë me mirat e zeza, dakord? Ja, kjo është, shikajni. Shikajni. Ja.
Banorët, nëse duhet të kalojnë në rrugë, nuk e kalojnë dot. Ujrat e zeza dhe makinat nuk kalojnë dot, imagjinoni. Ja, shiko, është gjatësia e rrugës nga kinoteatri deri tek fabrika Orizit. Ja, është një gjendje që ka 30 vite. Pastaj thonë këta e nxini ju Shqipërinë. Jo more, Shqipërinë e nxini ju që e keni vjedhur dhe po e vidhni ditë për ditë. Sepse dhe bashkia e Vlorës, ashtu si bashkia e Tiranës, ka qenë organizat kriminale dhe vazhdon tjetë organizat kriminale. Nuk është se bashkia e Vlorës është ndryshe. Këtëm, po vetëm se në bashkinë e Vlorës nuk ka opozit që t'ja nxjerri lakrat sheshit, se opozita s'ka po flëgjumë, nuk ka lidhje fare. Rrit e partneri opozit e Vlorës, atje që atje komandon, por problemi është që, ja kjo është situata. Sot këtu do t'ishte bërë nami, shikojnë. Ose nuk është në një lagje periferike Vlorës, e unë bytë, o, kërë se ka njëri mëndel. Êshtë rruga Vlorës Skel. Ja, kërështë, shikojeni. Ja, shikojeni. Rruga Vlorës Skel, Vlora. Vlora turistike e Tiranës, mbushur me ujrat e zeza. Ja. Shikojeni makina, shikojeni. Ja, shikojeni. Shikojeni ku është futur ujtë, ta banorët të nuk dalin. Po mi se këta s'ka problem, se janë të majtë edhe durojnë edhe ujrat e zeza dhe mutin e partisë nuk kanë problem, po. Në mirë që kjo është situata. Ja. Ja, shikojnë. Ja, dhe por i strada nuk kalon do që e në këtoni sa. Shikojnë. Në dhe por i strada, që e rrje, ty kam betu. Ja. Shikojnë, shikojnë. Vlora. Ja. Andaj, kur të mendoni të vini në Vlorë, mos bini pre propagandës djalit Kristaqi dhe Nibit të Spiros, asë të djalit me Kidredës, se enderiti babaj dhe imbeti djali, ja, shikojni ta, shikojni. Ja, shikojni. Shikojni. Opa. Ja, Vlora. Vlora e Tiranës. Jam vjedhur, gjithë, jam vjedhur miliona taksa nga para nga taksat e qytetarëve. Nëse bashkia e Vlorës e Tiranës është organizat kriminale me kryer Jon Belin, bashkia e Vlorës është tjetër organizat kriminale ku janë haxhuar, shpenzuar edhe në donatorët e huaj miliona euro dhe makina u mbetin mes ujrat e zeza këtu tani. Miliona euro dhe bashkia e Vlorës është një organizat tjetër kriminale. Shikojeni, ja, opa. Ja. Shikoj. Shikoj, ja si u thoi në Vlorë sot, qytetarët. Shikoj, me ujrat e zeza. Shikoj. Sa më pëlqen. Hajde. Hajde, miru pafshim, kalofshim mirë, qao. Ja kjo është Vlora sot.